Rrotor 17:30 në qendrën emergjente është sjellur me urgjencë qytetit pacientin djalë i ri, më tonë moshës rreth 36 vjeçar, pa shenja jetë. Faktikisht sipas asaj që ne kemi vlerësuar, pacienti ka ndruar jetën vendin e ngjarjes, pas lëndimeve që ka pas lëndime të rënda vdekje pruse. Në pranim ka qenë pacienti pa shenja jetë, me gjakderdhje nga veshje, nga hunda, nga goja. Do të thotë prej lëndimeve që të dukshme që ne kemi pa, ja kanë qenë këto, mirë po për shkaktarin definitivisht të vdekjes, fjallën e ka ekspertiza mjekut ligjor, për cilën ne edhe kemi kërku ekspertizën e tyre.